Tani, Malli Djegësi Vulganish, partneria këngëtarit të njohur shqiptar, publikon fotot me Brillant Martinajn dhe i bën dedikimin e ndjerë, i miri ynë. Brillant Martinaj duket se ka pasur një raport shumë të ngushtë jo vetëm me reperin e njohur, por edhe me ish partneren e tij, Kesin. Kjo fundit e ka kujtuar të ndjerin mand të disa postimeve në profilin e saj në Instagram, ku ka publikuar disa foto dhe video të reperit me viktimon Brillant Martinajn, ku kanë qenë dhe ku ka qenë edhe ajo e pranishme së bashku me një grup mish. I miri jon, shkruan ajo kras video si e ka shoqëruar me këngën e Dafinaze Qirit Malli. Reperi Arkimend Lusha i njohur me emrin e artit stresi, ka vendosur të anulloj të gjitha koncertet dhe performancat pas dekjes së mikut të tij. Lajmin e ka bërë të ditur vetë reperi përmes një postimi në Insta Story ku shkruan se arsye e këtij vendimi është se ka nevojë për qetësi. I kërkoj ndjes publik, u t'i kërkoj ndjes të gjithve, klabeve ku do të performoja, por anulloj çdo aktivitetin tim, kam nevoj për qetësi, shkruan stresi në postimin e ti. 22 vjeçari dhe reperi, kalonin kohë në shoqërinë e njëri tjetri dhe publikonin video në rjetet sociale. Zemra e vllajt, krejt botën ma përmbyse, shkroi stresi në një postim në Instagram ku publikoi edhe disa mesazhe të shkëmbyera me viktimën. 32 vjeçari u ekzekutua në një atentat mes ditën e së dielës 17 korrik së bashku me miqtë e tij, Besmir Hoxha dhe Diklem Vata. Ndaj makinës me të cilën lëvisnin tre të rinjt, u qellua me breshëri Kalashnikovi rreth 90 herë duke bërë që mjeti të shpërthente në flak. Brenda mjetit u dogjën Martinaj dhe Hoxha, ndërkohë që Vata mundi të dalë nga makina, por që nuk u laj gjallë nga atentatorët të cilët u kthyen dhe ekzekutuan.